Përshëndet në ruar shikues, mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme vazhdon të diskutohet në çarqe politike. Aktualitet edhe rekomandimi Komitetit për Politikë dhe Demokraci të Këshillit të Evropës në Paris për antarësimin e Kosovës në këtë këshill. Do të trajtojmë në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Do të kemi edhe bashkëbisedues, por në fillim zhvillimet e ditës. Kryetari i Kuvendit Kosovës Gleu Konjufca tha se lëvizja vetëvendosje nuk ka vullnet për zgjedhjet të parakoshme përmes dorëheqjes së qeverisë. Ai pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit theksoi se s'ka arsye që qeveria të jap dorëheqje derisa tha se ende s'ka pasur asnjë takim të partive për të diskutuar se kur është koha më e përshtatshme për zgjedhje. Me sa kam njohuri unë deri tash nuk ka ndodhur asnjë takim i rëndësishëm i këtij niveli. Pikërisht për këtë çështje, pra që të vendoset e të diskutohet se kur do të ishte koha më e përshtatshme që vendet të shkojnë zgjedhje. Kjo është një rast i rrallë ku të gjitha partitë pajtohen që të shkohet në zgjedhje dhe nuk po harrin që kjo punë të bëhet. Jo, nuk mendoj që është punë e frikës, mirë po siç duket mungon vullneti i majorancës që kjo të ndodhë përmes një dorëheqje të qeverisë, sepse nuk ka një arsye pse të jetë dorëheqje qeveria. Qeveri të japin dorëheqje vetëm kur diçka nuk është duke funksionu, apo kur ngecë në procedura funksionimi në fundamentet e veta i shtetit. Majoranca me gjatë e ka shumicën në kuvend të Republikës Kosovës, e ka një majorancë e cila mund të votoj projekt ligje. Mua më pengon shumë që kuvendi Republikës Kosovës që disa muaj e ka humbë kapacitetin e vetë për me ratifiku marrëveshjen ndërkombëtare. Kjo është në vërtet një dëm i madh dhe kjo ka qenë në fund të drejtën edhe arsyeja kryesore pse unë si kryetari i kuvendit e kam shprehur qëndrimin tim qysh moti që rrugë zgjidhja më e mirë në kësaj situata kur kemi një blokat të një dimensioni shumë të rëndësishëm të jetës parlamentare, sepse parlamenti e ka pikërisht atë kapacitet ku ja vendos këtë kompetencë kushtetuta që me lidhë marveshën ndërkomtare. Dhe kur ti ki donacionet që po të ofrohen edhe janë të gatshme, e nuk e ki opozitën e gatshme i mbështetet të marveshën ndërkomtare, kjo e qëtë keq shtetin e Kosovës. Kjo e dëmëtën shtetin e Kosovës. Sepse ti portretizohet si një shtet i cili nuk ki kapacitet me hynë marveshën ndërkomtare. Mos vendosën kështu domon kushzime, pa mundësim teknik i themelimit të komisioneve timore parlamentare. Pra unë sekretari kuvendit e shprej vullnetin tim, e shprej dhe më dhënë konceptin tim, qëndrimin tim që komisionet timore parlamentare nuk do të pengohen në kuvendin e Republikës Kosovës, sepse nëse kjo bëhet precedent, atëherë mendoj që në mënyra fatgjate dëmtohet kuvendi Republikës Kosovës edhe parlamentarizmi në shtetin tonë. Sa i përket mos zgjatjes së mandatit, kjo ishte interpretimi i zyres ligjore që e kemi në kuvend këtu brenda. Ata në atë mënyrë për interpretojnë ligjin, sepse po thotë që Komisioni Hetimor Parlamentar vetëm 6 muaj ka mandat. Mirë po, unë mendoj që nëse do të kishte vullnet edhe marrëveshje politike, kjo nuk është kurfar problemi, mund të ishtohen edhe 3 muaj Komisionet e timur parlamentar. Shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri paralajmëroi se gjatë ditëve vijuese do të iniciojnë në kërkesë për shpërndarjen e kuvendit. Ai pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit tha se afati i fundit për shpërndarjen e kuvendit është fundi i prillit, me çrast do të mundësoj që në qershor të mban zgjedhjet e parakoshme. Asnjë parti nuk duket që është më e vendosur se sa Partia Demokratike e Kosovës kur djepton atë zgjedhje. Ne jemi partia vetme që realisht tashmë kemi një platformë qartë, kemi një kandidat për kryeministër, po kemi mandatarin tonë dhe kemi propozuar datën 9 qershor si datë e mundshme për zgjedhje. Mocioni për shpërndarjen e kuvendit niset nga 6 deputet në këtë rast dhe pastaj kryesia është e detyruar me vendosur në randite një çështje të tillë. Pra kjo do të ndodhë, kjo padyshim që do të ndodhë dhe normalisht do ndodhë pas një konsulte të kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Krasniqi, zbashku që qështë dhe me kërëtarë të partive tjera politike, edhe kësojnë pushtet edhe këtyra në opozit. Ne s'ka dy avë që kemi dhe datën, do më thonë janë dy ditë, para dy ditë, ma
konkretisht po ka qenë mbrëmja e mërkurës, kur kryetari Partisë Demokratike për herë të parë e ka përmend datën anë që shurë si mundësi për me që vend në zgjedhje, edhe si një datë optimale realisht që gjatë asoj periudhë të organizohen zgjedhjet, edhe tash normalisht që ne këtë propozim do të apërcjellim edhe me hapa konkret. Pra jemi në fund muajit mars, edhe nëse do të shkojmë, nëse do të shpërndajmë, le të themi, në fund muajit për të kuvendin, atër i bje që mërëna 25 dite, dhe më thonë, për afërsisht i bje data 9 qëshorë që ne mund ta shkoj komplet maj 9 qëshorë i tjetë data kur mund të organizohen zgjedhjet. Pra muaj prill do tjetë muaj i cilin, në cilin ne do të angazhohemi pikërisht që ta implementojmë këtë proces. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi tha se zgjedhjet do të mbahen më së vonë pas 10 muajsh. Si pas ti, zgjedhjet do të mbahen kur ka nevojë Kosova, jo kur dëshiron kryeministri. Jemi në fazë zgjedhore, kur do të dojmë, nga që në jemi për zgjedhjet. Ta ka shumitë, nuk jam për asgjë. Ta veç mashtrojnë. Që dhe hapër nga? Kush më thëtë? Po këtas nuk e mbështetin funksionimin normal të një komisionet i morë parlamentarë, dhe po mandon që kam e mbështet shpëndore në kuvande që në një potencialisht kam i që më bëgë nese. Shkojmë edhe votojmë. Po, kjo së diskutohet kjo punë. Ndërsa shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri kërkoj që zgjedhjet e përgjithshme të mbahen sa më parë. Ai pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit tha se AK-ja është në diskutim me grupet e tjera parlamentare për këtë çështje. Ne jemi në diskutim me grupet parlamentare qysh më ju qas, Alianca e ka pozicionin më komod në këtë temë. Absolutisht ne jemi për shku zgjedhje sa më shpejt që është e mundshme, po duhet, por se ne mendojmë që kjo qeveri duhet me u shkarku. Ne kemë ndu kemë qanë të parë që kemë propozu shkarkimin e inicimin e shkarkimin të kësaj qeverie. Dhe ose duhet me u dërheqë, Albin Kurti është dërzu, një dhe lesht një qëllime, po qysh me gjithë një formë, një alon vojnë opozitës, ku shkon zire? Zoti Kurti është i shkumë. Aje din, është dërzu. Dhe ne jemi në komunikim me shefat e grupë parlamentarë dhe du të kemi një qëndrim të përbashkët së teme. Ndërsa shefja e grupit parlamentar të vendosjes, Mimoza Kusari Lila, tha se nuk janë kundër kërkesës opozitës për zgjedhjet përgjithshme, por kërkoj qartësi. Si pasaj, partitë opozitare duhet të bëjnë të ditur nëse duan zgjedhje, apo hetim të vazhdueshëm të proceseve me cilat përballet qeveria. Nëse synimi tyre është shkuara në zgjedhje, fokusi duhet të jetë në dialogim pse duhet të ketë tashmë urgjencë për shkuarjen në zgjedhje dhe cilat janë pikat nga agenda legislative që duhet me domos të kalohen në mënyrë që të shkojnë në zgjedhje. Me vullnetin politik prej kryeministrit dhe gjithë grupit parlamentar shkon, po pa problem, ballafaqohemi në proces zgjedhor për të shohim se çka duhet nga kjo çka e kemi para veti tashmë në agendë të miratojmë në mënyrë që të kemi paksa një proces të mirë menaxhuar. Nuk kemi në një situatë të jashtëzakonshme që duhet me domos të shkojmë në zgjedhje. Emisioni 21 drejt për drejt e vazhdoj me materiale të tjera. Ministria për çështje europiane Mali të Zi, Majda Gorçevic, tha në Prishtinë se Mali Zi do ta përkrahë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës në maj. Ajo pas në nënshkrimit të marrëveshjes për programin e bashkëpunimit ndërkufitar IPA-3, në konferencën e përbashkët për media me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi komentoi votën e Malit të Zi kundër Kosovës në Komitetin për Politikë dhe Diplomaci të Këshillit të Evropës. Ndërsa zëvendës kryeministri Bislimi tha se nuk ka votuar Mali Zi kundër Kosovës, por një deputete që përfaqëson një subjekt politik. Ministria për çështje evropiane e Malit të Zi, Majda Gorçevic, tha në Prishtinë se shteti i saj do ta përkrahë antarësimin e Kosovës të Këshillit të Evropës në maj. Këto komente ajo i bëri në një konferencë të përbashkët me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi pas nënshkrimit të marrëveshjes për bashkëpunim ndërkufitar IPA-2. Mali Zi në këshillin e ministrave në maj do të përkra Kosovën për antarësim në këshillin e Evropës edhe në këtë mënyrë, pa dyshim do t'ja japim përkrajen Kosovës sa i përket të gjitha çështjeve me interes në fushën e integrimeve evropiane. Gorçevic ka komentuar edhe votën e Malit të Zi kundër Kosovës në Komunitetin për Politikë dhe Diplomaci të Këshillit të Evropës në mbledhjen e së mërkurës.
Si përfaqësuese partis politike, nxjerr qëndrimin e partis dhe në këtë rast duhet të përkujtoj që qeveria është me karakter heterogen dhe të përkujtoj që pavarësisht nga e drejta e secilit subjekt politik të shpreh qëndrim. Shumica parlamentare kanë nënshkruar marrëveshje koalicioni dhe janë obliguar në disa të drejta në këtë marrëveshje, nënkuptohet për kraja Kosovës, për pavarësinë dhe sovranitetin e saj si shtet, por edhe me çështje të tjera që kanë të bëjnë me politikën e jashtme të Malit të Zi. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi tha se nuk ka votuar Mali i Zi kundër Kosovës, por një deputete që përfaqëson një subjekt politik. Nuk ka votu Mali i Zi kundër Kosovës në mbledhjen e Komitetit për Politikë Jashtme të Këshillit të Evropës, por një deputete që përfaqëson një subjekt politik ka shprehur qëndrimin e subjektit politik. Përfaqësimin e Këshillit të Evropës është i tillë që duhet të reflektoj edhe përbërjen politike të parlamenteve nacionale, edhe rrëdhimisht deputetja Maja Vukicevic përfaqëson një parti politike e cila shkon kundër qëndrimeve të shtetit të Malit të Zi. Duke komentuar votimin e Serbisë kundër antarësimit të Kosovës, Bislimi tha se Serbia pa vetë dije i bëri një favor Kosovës duke mundësuar kuorumin për këtë proces të votimit. Votimi Serbisë nuk ka qenë risi për neve, Serbia veç pse i ka shkelur pothuajse të gjitha nenet e marrëveshjes bazike, por ndoshta pa qëllim ata i kanë bërë një nderë Kosovës në prezencën e tyre sepse kanë ndihmuar në formimin e kuorumit. Rrëdhimisht ata i kanë bërë një shërbim indirekt antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, por duke shkelur në të njëjtën kohë marrëveshjen bazike dhe duke ekspozuar qëndrimin e tyre ndaj fqinjësisë së mirë. Në këtë konferencë, zëvendës kryeministri Bislimi ka folur edhe për nënshkrimin e marrëveshjes për programin e bashkëpunimit ndërkufitar IPA-3 Kosovë-Mali-Zi, përmes të cilës të dyja vendet përfitojnë një përkrahje nga Bashkimi Evropian në një shumë prej 8.4 milion euro. Ai bëri të ditur se përfitimet nga fondi do të ofrohen përmes projekteve që zbatohen në zonat kufitare Kosovë-Mali-Zi. Zëvendës ministri punëve të jashtme Kreshnik Ahmeti është optimist se Kosova do t'i kalojë edhe dy fazat e tjera për antarësim në Këshillin e Evropës. Sipas tij, pavarësisht fushatës së Serbisë kundër Kosovës, institucionet e Kosovës po punojnë shumë për të dëshmuar se Kosova i ka plotësuar kushtet. Burim Zariçi fillimisht e pyeti zëvendës ministrin Ahmeti se si është faktin që BE-ja nuk ka asnjë reagim për shkak të shkeljes së marrëveshjes nga Serbia me votën kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ishin 4 vota kundër gjithsejt në votimin para 2 ditëve në Komitetin për Kasë në Këshillin e Evropës, dhe nëse ishin nisë nga kush, shohim që janë 2 vota nga Parlamenti Serbisë, një vot nga një delegate nga Bosnia-Hercegovina Sërbe dhe gjithashtu një vot nga një delegate nga Mali i Zi, nga parti pro-sërbe, pro-ruse. Nuk ishte befasi, me gjithë se ne shprejmë keqardhje për këtë, sepse edhe argumentet e cilat IPA-n janë njërë zakonisht kontradiktore, pra si pas tyre sërbë në Kosovë nuk pas kanë të drejta, e prandaj ata nuk duhet kënë drejta si qasën gjykatës e Strasburgut, sepse për ndryshe nuk mund t'i qasën pa u bërë Kosova antare aty. Në kuptimin e raportit të votës kundër të delegatëve të Serbisë dhe marrëveshjes së Brukselit me 27 shkurt të vitit të kaluar, është edhe një shkelje e radhës që Serbia vazhdimisht ua bën pikave të kësaj marrëveshje dhe gjithashtu edhe aneksit implementues. Shkeljen e njëjtë kishim edhe në votimin e 24 prillit, kur kaluam fazën e parë në Këshillin e Evropës, kishte lobim paraprakisht kundër, votim kundër e pastaj një javë pas atij votimi kishte kërcënime të hapura të ministrit të jashtëm të Serbisë ndaj shteteve të cilat ishin në favor dhe konstruktive me aplikimin e Kosovës. Të gjitha këto janë publike, të gjitha këto shihen nga ndërmjetësi, por fatkesisht deri më tani nuk kemi parë ndonjë reagim, por kjo është e qartë për të gjithë që palët në këtë marrëveshje nuk e trajtojnë njëjtë marrëveshjen. Pra kemi Kosovën, e cila ka treguar konstruktivitet dhe një qasje kreative që gjendet një zgjidhje për zbatim të balancuar të marrëveshjes. Dhe kemi Serbinë, e cila nuk ka treguar asnjë lloj bashkëpunimi që gjendet zgjidhje për zbatim të marrëveshjes, ka bërë agresion ndaj Kosovës me 24 shtator të vitit që shkoi e madje me 13 dhjetor të vitit të kaluar, edhe formalisht e praktikisht u largua nga kjo marrëveshje,
kur me 13 orë kryeministja Serbisë dërgoi letër në BE që thoshte që nuk e njohin marrëveshjen. Është ky rasti konkret i freskët që duhet t'i dërgoni notë verbale apo shkres apo ndonjë lloj reagimi tek Bashkimi Evropian që të reagojë ndaj kësaj shkelje, sepse në rastet e Kosovës ka reaguar shpesh BE-ja, por jo edhe në rastin e Serbisë. Çfarë keni planifikuar në këtë drejtim? Po sigurisht që është edhe një ndër rastet, rastet e shumta, siç e përmenda, ka shumë shkelje që ja ka bërë Serbia marrëveshjes dhe ne kemi komunikime të rregullta të gjitha institucionet me Bashkimin Evropian dhe nuk është se mungon komunikimi apo informimi nga tek Bashkimi Evropian për këtë. Ne nuk marrim vendim se a do të reagoj apo jo Bashkimi Evropian, por si që thate dhe ju, kemi pasur shumë reagime ndaj Kosovës, kur njërë të pa drejtë është cilësuar se është jo konstruktive, por nuk kemi pa reagime sa duhet ndaj Serbis, kur ajo është reguar publikisht jo konstruktive, e kur madje edhe ka bërë agresion ndaj Republikës e Kosovës. Ne kishim një reagim që e cilësoj nga Zotri Borrell si sulm terrorist, që ishte mënyra duhur për ta cilësuar atë sulm, por në kuptimin e procesit të marrëveshjes, të normalizimit të raporteve, reagimet kanë munguar kur Serbia ka shkelur këtë marrëveshje. Me kalimin e fazës së parë për antarësim në Këshillin e Evropës, u pa se pala serbe nuk e priti mirë këtë si lajm. Për shkak që thanë se do ta luftojnë me çdo kusht që Kosova të mos jetë antare me të drejtat plota e Këshillit të Evropës. Do të po vazhdo një fushat agresive. Sa e pengon kjo realisht që në prill dhe mandej në maj, kur do të votohet në Këshillin e Ministrave, kjo fushat e Serbisë kundër Kosovës? Sikurse në fazën e parë, kur u kalua me 24 prill të vitit të kaluar, Serbia kishte të qartë që do të dështoj, sepse ne kishim punuar jashtëzakonisht shumë që ti kemi votat, por para kësaj kemi sqaruar jashtëzakonisht mirë edhe tek Këshilli i Evropës se ne nuk kemi asnjë pengesë ligjore që të bëjmë antar, prandaj kishim edhe një opinion të departamentit ligjor të Këshillit të Evropës që thoshte që Kosova mund të bëhet antare e plot. Edhe në këtë komitet që u votua tash, ka pasur ljobim nga Serbia, ka pasur propozime që të ndryshohet raporti zonjës Bakojani për brenda ati takimi, të gjitha këto kanë dështuar, janë rëzuar një demokratike me vot aty, dhe unë besoj që edhe në fazën e arshme me 16 prill, kur të votohet në Asamblejnë Parlamentare opinioni përfundimtar për Kosovën, ne do t'jemi të sukseshëm, e gjithashtu edhe në maj në ministerial. Serbia punon shumë dhe veçanërisht punon me narrativën e saj me shpifje për një situatë të paqenë të qytetarëve sërb të Kosovës. Ne po punojmë që të bëjmë të qartë që ato gjëra nuk qëndrojnë. Çfarë është e rëndësishme është që raporti i zonjës Bakojani, që do të shndrohet në opinion të Asamblejës Parlamentare së shpejti, thotë që Kosova duhet të bëhet antare, thotë që Kosova nuk duhet të ketë asnjë parakusht tjetër. Dhe çfarë do zotimi që duhet ta marr përsipër, duhet ta marr pas antarësimit. Janë 5 vende që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës pjesë e BE-s. Janë këto vende skeptike që mund të votojnë edhe kundër apo keni komunikim me këto vende, 5 që mos njohse, cili është mendimi tyne final për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës? Vendimin përfundimtar do ta shohim kur të mirët të votimin në Asamblejnë Parlamentare. Unë besoj që do të kemi vota në favor nga shumica për këtyre vendeve, në kuptimin e deputetëve që janë në delegacionet të këtyre vendeve. Në votimin në ministerial ne pa me 24 prill, kur ambasador, të cilët marrin udhëzimin nga ministrat nga 12 vende mosnjohëse gjithsej, 5 nuk votuan kundër. Unë jam optimist që situata mund të jetë edhe më mirë në nivelin ministror. Ne po punojmë për këtë, asnjë vot nuk po e marrim si të mirëqenë, qoftë në Asamblejnë Parlamentare ku janë mbi 300 deputet, qoftë në ministerial ku janë 46 ministra të jashtëm. Sa i përket kritikës opozitës, për shkak që ata po thonë se ky sukses nuk është merit e qeverisë, e punës së politikës së jashtme të qeverisë, por është një merit e aliatëve dhe si pas tyre, cenimi i raporteve me aliatet do të ketë pasoja dhe do të vështirësoj antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës kur të vije finalja. Si e komentoni këtë kritikë?
Po të ishin të sakta kritikat e tila të cilat ekzistojnë që nga themelimi i kësaj qeverie, atëherë Republika Kosovës do të dështonte në 7 organizata ndërkombëtare ku antarësuam, do të dështonte që të bëjë liberalizimi vizav, do të dështonte me 24 prill vitit kaluar e pastaj edhe para 2 ditësh në komitet, por ne kemi bashkëpunim me partnerët tanë, këto sukses janë arritur në bashkëpunim të ngushtë, dhe mua më duhet të them që ne kemi koordinim dhe bashkëpunim jashtëzakonisht të mirë edhe me opozitën që përfaqësohet në delegacionin e Kosovës në Asamblenë Parlamentare, ku jemi koordinuar në bazë thuajse ditore me një pjesë të delegatëve që vinë edhe nga opozita, madje kur ishim me kryeparlamentarin në vizitë së bashku në janar të këtij viti në Asamblenë Parlamentare, ne kishim takime të përbashkëta edhe me deputetët të Kosovës që janë nga opozita, kishim koordinim mes ndërmjet takimeve. Pra ka qenë një punë e jashtëzakonshme që është bërë nga shefja delegacionit ton Saranda Bugujevci që të mbajë një harmoni dhe një bashkëpunim jashtëzakonshëm edhe nga gjithë anëtarët e tjerë të këtij delegacioni. Sigurisht që Këshilli i Evropës si sukses daton nuk është vetëm nga dita e djeshme apo kur u votua në komitet, por nuk duhet të nënvlefësojmë faktin që Kosova nuk ishte qeveri që bëri aplikim në Këshillin e Evropës kur ka pasur mundësi, siç ishte viti 2014 kur Rusia u suspendua, por pati qeveri para 2 vitesh që bëri këtë aplikim dhe menaxhoi suksesshëm deri në këtë pikë në koordinim me gjitha institucionet e Republikës, brenda Republikës së Kosovës dhe me partnerët ndërkombëtar. Faleminderit shumë. Faleminderit. Antarja Komisionit Parlamentar të punëve të jashtme nga radhët e PDK Sarjana Musliu kërkon nga qeveria të fokusohet në lobim tek vendet skeptike për t'i bindur që të votojnë për antarësim të Kosovës në Këshill të Evropës. Edhe këtë bisedë e zhvilloi kolegu Burim Zariçi. Gjatë procesit votimit për në Këshill të Evropës u pa se kishte 4 vota kundër, ndërto edhe Serbia votoi kundër antarësimit të Kosovës për në Këshill të Evropës. Njëherit kjo përbën edhe shkelje të marveshjes për normalizim të marrëdhënieve. Si e vlerësoni ju këtë veprim të Serbisë? Fillimisht me lejo të falenderoj të gjitha delegacionet që kanë qenë pjesë e kuvendit të Kosovës në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës, sepse është bërë një punë shumë e madhe në kontinuitet. Pra nuk është që tani kemi shku vetëm ne si delegacion dhe kemi bërë lobimin e duhur, mirë po mendoj që janë pjekur të gjitha kushtet që edhe me mundin tonë si delegacion tani prezent, kemi arrit që ti kemi të gjitha votat e duhura që të kalojnë në pragun e parë, pra po në hapin e parë, nëse mund të them, në Komitetin për çështje politike dhe demokraci. Edhe nëse në vazhdimsi janë vë raporte për Kosovën, mirë po ka një periudhë kohore që nga viti 2016 që nuk ka pas raport për Kosovën. Për shkak që herë të Asamblisë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe ndryshimit të raportuesve, dhe herë ne kemi qëllu në zgjedhje dhe ka qenë kogja e pa mundur me u realizu. Dora Bakujanis ka bërë një raport të jashtëzakonshëm për Kosovën, jo që jemi favorizu, mirë po e ka paraqit në realitet gjendjen si në aspektin e të drejtave të njerëzit, si në aspektin e sundimit të ligjit, si në aspektin e respektimit të minoriteteve dhe të drejtave të tyre. Prandaj është një si të shtetësisë së Kosovës. Dhe mendoj që një hap i tillë dhe votimi që do të ndodhë në Asamblinë Parlamentare në muajin prill, pra është nga data 15 deri në data 19, varësisht se kur vendos byroja e këtij institucioni, do të jetë çështje debat edhe antarësimi i Kosovës. Jo antarësimi, është hapi i dytë drejt antarësimit, pra është një opinion i cili nuk ka fuqi ligjore, mirë po është opinion i cili i hap rrugë dhe shkon në drejtim të antarësimit. Kjo do të thotë që kjo opinion ligjërisht dorëzohet tek Komiteti i Ministrave, tek kryesia apo presidenca e këtij institucioni dhe pastaj vlerësohet sa do të jetë Kosova në agjendë. Tani sfidën të cilën unë personalisht e shoh është sa do të jemi në agjendë të Komitetit të Ministrave pasi që të kalon në Asamblenë Parlamentare pra në sesion. Për shkak se periudha kohore është jashtëzakonisht e ngushtë, pra është në fund të prillit, mes prillit, ndërsa varësisht se kur caktohet data e Komitetit të Ministrave mbledhje se do të mbahet, varësisht a e shohin si prioritet aleatët tonë, sepse dim që deputet
po, shumica e përkrohin. Mirë po, jo të gjitha qeverit e kanë të njëjtën qasje si deputet. Soj përket pranimit të Kosovës, fuqizimit, subjektivitet ndërkombëtar në institucionet e tila. Prandaj, e vlerësoj që puna e deputetve, e diplomacisë parlamentare, vetëm po jep rezultate. Se antarsohemi se si do të votojnë ministrat, si do të jetë qasja e tyre, si do të jetë qasja e aleatëve të ndërkombëtar. Kjo krejtësisht varet nga puna e qeverisë, sepse kur vjen te komiteti i ministrave është krejtësisht përgjegjësi e qeverisë. Nuk do të thotë që ne nuk do të japim kontributin tonë ashtu siç kemi bërë në vazhdimsi, edhe si Parti Demokratike, po edhe si delegacion atje, sepse unë atje nuk e përfaqësoj Arjona Muslimun, po e përfaqësoj Partinë Demokratike të Kosovës. Pra, ne çështjet nacionale i kemi dhe i kemi trajtuar gjithmonë si prioritet. Kur jemi atje, jemi në punë për të mirën e vendit. Dhe gjithmonë lobojmë për të mirën e këtij vendi. Blin të theksohet që asociacioni nuk është pjesë e raportit falë përfaqësuesit, kryetarit të grupit të ALDE-s që është në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës, e cili e ka marrë si iniciativë që kjo pikë të mos jetë kërkesë. Dhe është pajtu normal me përkrojen në gjitha grupeve parlamentare që, apo politike që janë në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Kështu që është një hapë shumë i madhë që është bërë drejt ngritjes, fuqizimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës së Kosovës, mirë po njëkohësisht vlen të theksohet sepse Këshilli i Evropës është institucioni më kredibel, që të njëjtën kohë është edhe me një fuqi politike, sepse ke institucione të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme, mirë po nuk është që kanë edhe aq fuqi politike. Mirë po Këshilli i Evropës është një organizatë e cila ka një rëndësi të veçantë edhe sa i përket aspektit politik dhe shtyrjes përpara të integrimeve në organizata të tjera, po ashtu edhe drejt integrimit evropian. Po, të lashet e Kosovës për antarësim, do thotë janë pikrisht këto një fushatë e egre serbisë, vendet skeptike, sepse pan edhe votat kundër. Po, në fakt votat kundër. Kemi një marrëveshje normalizuese që s'po e respekton Serbia dhe këto pa që Serbia nuk i respekton marrëveshjen ndërkombëtare, sidomos ato që kanë të bëjnë me Republikën e Kosovës, marrëveshjen e Brukselit, tani marrëveshjen e Ohrit, marrëveshje tjera paraprake, nuk është trisi. Serbia nuk i respekton asnjë prej marrëveshjeve ndërkombëtare të cilat kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve me Republikën e Kosovës. Mirë po, ne vlerësoj që duhet të angazhohemi në detyrat që kemi ne si shtet. Serbia ka qenë kundër, ka me qenë gjithmonë kundër. Serbia nuk dënë që të ketë një Kosovë të fortë, kjo dihet botresht dhe ne nuk duhet që të kemi fokusin se çfarë po vepron Serbia. Janë Bashkimi Evropian dhe aleatët tonë tjerë të cilë të bëjnë këtë dërsim, jam shumë i bindur. Mirë po, ne si shtetë duhet që detyra tona të i plëtsojmë ato të cilat e kemi marrë si obligim në përgëntar dhe që e kemi detyrim që të respektojmë po, gjithmonë. Po, sa për përgjigjet me një fushat, po themi kundër fushat Serbisë, qeveria Kosovës, politika jashtë me Kosovës. Mendoj që përgjigjen më të mirë është duke, në këtë rast, pra në rastin e Kosovës, është duke ja bashkësia ndërkombëtare, sepse ne kishim 31 vota për, dhe të vetëm ishin Serbët, bashkë me Malin e Zi, që ishte një përfaqësuese nga partia minoritare, pra Serbët që është në Maltë e Zi, dhe ishte e Bosnjës. Kështu që përgjigjen më të mirë Serbisë në mos respektimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, ligjërisht të obliguashme në aspektin ndërkombëtar në relacion me Kosovën është duke ja bashkësia ndërkombëtare. Dhe këtë e japin me votë dhe me përkraje të cilën japin Kosovës në integrim të plotë, për të cilën ne si shtet dhe ne si Parti Demokratike jemi jashtëzakonisht falëndërues. Çfarë kuptimi ka dialogu, vazhdimi i dialogut nëse Serbia vazhdon të i shkel pikrisht marrëveshjet që janë shumë të rëndësishme për Kosovën? Që mos të pengoj për antarësim në organizata, mos të ketë fushat të tilë. Respektimi i neneve dhe kushteve që janë në marrëveshjet ndërkombëtare të cilat bëhen në mes të dy vendeve. Për atë kemi edhe një aliat që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kemi edhe një koordinator të tërë këtij procesi që vjen nga Bashkimi Evropian i cili është Lajçak. Është Borrell. Ata bëjnë një evaluim të dy shteteve, se cila i respekton marrëveshjet dhe cila nuk i respekton marrëveshjet. Shteti i cili respekton marrëveshjen, që në këtë rast jemi ne, jemi duke folur për Këshillin e Evropës, është duke u dëshmuar për kroja e tyre me votë. Nëse ne si shtet
nuk merremi me Serbinë, por merremi me obligimet tona që kemi si shtet. Drejt fuqizimit të subjektivitetin tonë ndërkombëtar, drejt një ofrimi më të mirë të kushteve të qytetarëve tonë, që qytetarët tonë të kenë drejtat e barabarta me ata të Bashkimit Evropian, atëherë ne duhet të koncentrohemi vetëm në detyrat tona që kemi si shtet. Duhet po ashtu të kemi prioritet ngritjen e marrëdhënieve me aliatët tonë, sepse dim që kohëve të fundit me këtë qeveri nuk është që kanë lulzu si që kanë lulzu më herët, nuk është që kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm dhe një përkraje të jashtëzakonshme si që ka qenë edhe më herë pranë qeveri tjera, prandaj trajtimi apo bashkëpunimi apo mirënjohja ndaj shteteve mike dhe fuqizimi i bashkëpunimit me shtetet tona mike, aleate, cilat janë edhe në Evropë, edhe shtetet e bashkuara të Amerikës, edhe Mbretëria e Bashkuar, duhet gjithmonë të trajtohen të jenë prioritet. Vetëm me përkrahjen e tyre, ne mund të hecim përpara. Ndryshe është e pamundur antarësimi në Këshillin e Evropës nëse vazhdojnë përplasjet e tilla qeveri faktor dhe SBA sidomos dhe BE. Çështja në finalin e kësaj nëse nuk dëgjohen sugjerimet e faktorit ndërkombëtar. Tani nëse ne nuk e kemi përkrahjen e Amerikës dhe të shteteve mike, nuk ka asnjë shans se ne të antarësohemi jo vetëm në Këshillin e Evropës, në asnjë organizat. Nuk ka shans se ne të kemi asnjë njohje ndërkombëtare nëse ne nuk e kemi përkrahjen edhe të Shteteve Bashkuara dhe shteteve tjera të Kuintit edhe të Bashkimit Evropian dhe më gjerë. Prandaj, nëse ne nuk e kemi përkrahjen e tyre njërë për teksoj, nuk kemi shanse të antarësohemi në asë një organizatë ndërkombëtar dhe të kemi asë një njohje. Për atë, është shumë më rëndësi që ne të kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të ngushtë, ashtu si që kemi pas deri më tani në mënyrë që ne të fuqizohemi si shtetë, sepse faktikisht varet edhe e armia shtetit tonë, e armia e qytetarëve tonë, e armia e fëmijëve tonë. Faleminderit Arimash. Faleminderit. Bashkimi Evropian bëri të qartë se vendimet në Këshillin e Evropës nuk kanë të bëjnë me BE-n drejt për drejt, pasi ajo është organizatë tjetër e pavarur evropiane, duke u bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të zbatojnë detyrimet nga marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve, për cilën u pajtuan vitin e kaluar. Këtë qëndrim e paraqiti zëdhën si BE-s Peter Stano. Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje bazë në shkurt të vitit 2023 në Bruxelles, ndërkaq që më 18 mars në orë u pajtuan për aneksin e zbatimit të kësaj marrëveshje. Dhe si pas nenit 4 të marrëveshjes bazë në shkurt të vitit 2023 në Bruxelles, Serbia nuk duhet ta kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Zëdhën si BE-s Stano nuk u përgjigj drejt për drejt i pyetur rreth këtij neni, por përsëriti se, siç thuhet edhe në aneksin e orit për zbatim të marrëveshjes, të gjitha pikat duhet të zbatohen në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra. I dërguari posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi pritet të bëhet ambasador i BE-s në Zvicër, mësoi Radio Evropa e Lirë nga burimet diplomatike. Lajçak do të nisë mandatin në kryeqytetin zviceran Bern më 1 shtator të këtij viti. Ende nuk dihet se kush do ta zëvendësoj Lajçakun në postin e dërguarit të posaçëm për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për katër vjet ish ministri i jashtëm i Slovakisë, Lajçak ishte emëruar në këtë post. Mandati i tij përfundon në fund të gushtit. Burimet evropiane thanë se posti i përfaqësuesit të posaçëm për dialogun do të vendoset më vonë pas rotacionit të një numrit të madh të ambasadorëve të BE-s në përbot. Në Bashkimin Evropian do të ketë përpjekje që kjo të vendoset para 1 shtatorit në mënyrë që të mos ketë zbrazësi pas largimit të Lajçakut në këtë detyrë. Gjykata kushtetuese nuk ju përgjigj kritikave të ministrës së drejtësisë Albolina Axhiu se me mbajtjen peng të ligjeve për një kohë të gjatë, kjo gjykatë po e pengon reformën në drejtësi. Por njohës të sistemit të drejtësisë dhe shoqëria civile vlerësojnë se deklaratat e tilla nga ana e pushtetit janë ndërhyrje në sistemin e drejtësisë, duke i bërë thirrje qeverisë që të tërhiqet nga kjo çësie. Çështja tepër e gabuar e ministres edhe kryeministit të gjithë institucionet tjera që ndërhyjnë në pushtetin gjyqësor, sepse pushteti gjyqësor është pushtet të shtetëror. Mënyra e ndërhyrjes është e pa precedent edhe mënyra të cilën nuk duhet të vazhdojë më tej. Është gabim total i qeverisë së Kosovës. Si rregull 3 deri në 6 muaj. Por aty ka shumë punë, sepse
është problemi se është një çështje shumë e ndihshme. Edhe pastaj edhe duhet të përkthehen ato në gjuhën, për shkak të gjuhën serbe kështu me radhë, edhe duhet shumë material se vendimet e cilat mirë në gjykatën kushtetuese janë faktografike. Nuk janë vendime që mirën me palë të kontestuese. Dhe për këtë arsye, procedurat janë të tila edhe ka shumë land, edhe ne nuk mund për shumë dhe shpejt që të kryhen këto, dhe më thonë, të marrën në formën e prerë, se duhet zdo vendim i gjykatës kushtetuese, pastaj bëhet ligj, edhe nuk ka apelim. Këto paraqesin ndikim në sistemin gjyqësor, duke qenë se Kushtetuta e Republikës së Kosovës përfshin pastaj edhe Konventin Evropian për Drejtat e Njeriut dhe praktikën e Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njeriut, ka bërë ndarjen e pushteteve në atë kuptim që sidomos pushteti ekzekutiv të mos ndërhyjë në pushtetin gjyqësor, por të lidhet koha e mjaftueshme që ata të vinë deri në arrin një vendimi përfundimtar, të mos jenë ndërhyrë nga ndikimet politike, pastaj deklaratat e tilla, të cilat qartazi do të mund të ndikojnë në punën e gjyqësorit. Në një situatë të tilla ku kemi reforma të vazhdueshme dhe të cilat pastaj do të paraqesin ndryshime të shumta në sistemin ton ligjor, do duhet kohë mjaftueshme për gjykatën kushtetuese që të vijë me një vendim adekuat. Dhe pastaj është ajo çfarë mbetet nga ana e ministrisë, nga ana e qeverisë në përgjithësi, është vetëm respektimi i këtyre vendimeve. Prandaj do duhet të rihiqen nga këto deklarata, të lëmë pra gjykatën të kryejë punën e saj dhe çfarë mbetet nga vetë ministria është shkrimi adekuat apo draftimi adekuat i ligjeve në mënyrë pra që pastaj mos kemi problem me vendimet e gjykatës kushtetuese. Në prokurorinë speciale u mor në pyetje ambasadori i Kosovës në Kroaci, Martin Berisha. Kjo marrën pyetje vjen pas dyshimeve për një aferë financiare të ambasadorit Berishaj në Sloveni, për cilën është raportuar në media. Tom Gashi, përfaqësues ligjor i ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, ka thënë se Berishaj ka dhënë deklaratë sqaruese të premtën në prokurorinë speciale. Sipas Gashit, intervistimi i tij është bërë lidhur me pretendimet që kanë dalë në media. Martin Berishaj, qysh më 27 janar 2023, ka paraqitur kërkesë për dhënë deklaratë sqaruese në prokurorinë speciale të Republikës së Kosovës lidhur me pretendimet që kanë dalë në media. Martini tashmë ka dhënë deklaratën në prokurorinë speciale, ka shkruar Gashin në Facebook. Ai mëtej ka thënë se nuk mund të flasë asgjë lidhur me intervistimin e tij, pasi deklarata e Berishajt është konfidenciale. 2700 punëtorë të Telekomit dhe Postës mbesin pa paga. Sindikata e Postës dhe Telekomunikacionit paralajmëroi protest për të martën, pasi që punëtorët kanë mbetur pa paga me që nga 29 shkurti, Telekomit të Kosovës i janë bllokuar llogaritë bankare. Kjo sindikat nuk i përjashtoi as grevat nëse nuk u realizohen kërkesat. Në njoftimin e sindikatës thuhet se mbi 1700 punëtorëve të Telekomit dhe mbi 1000 punëtorëve të Postës po ju mohohet paga mujore me të cilat mbajnë familjet. Këto ishin gjitha materialet që kemi përgatitur për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët. Miru pafshim.